Sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Jashtme Greke Teoharis Lalakos ka mbërritur në Shqipëri me urdhër të ministrit Nikos Dendjas. Zyrtari grek u ndal në Vlorë për t'u takuar në Qeli me kryebashkiakun e zgjedhur të Himarës, Fredi Beleri, dhe të arrestuarin tjetër me akuzën e shitblerjes së votës, Pandeli Kokoveshi. Në këtë takim Lalakos u shoqërua nga ambasadorja greke Konstantina Kamici. Sipas burimeve, sekretari i përgjithshëm u interesuar për gjendjen shëndetësore dhe kushtet e ndalimit të tyre. Ndërsa në konsultim me ambasadën e Greqisë në Shqipëri, do shqyrtohen veprimet e radhës për trajtimin e rastit. Ndërkohë, për mediat greke, djali i Fredi Belerit ka kërkuar ndihmën e Greqisë për të liruar babai nga burgu. Ai thotë se arrestimi është politik dhe nuk ka lidhje me akuzat që janë ngritur kundër teatit.